Skandal historik që trondit atletikën botërore brenda një dite. Vetëm pas ditën e së dielës bëhen publik emrat e 4 atletëve që kanë rezultuar të kenë përdorur substanca të ndaluara në gara të ndryshme dhe emrat janë mjaft të mëdhenj. Të gjithë konsiderohen si super yje të sprintit botëror. Thuajse një muaj përpara kampionatit botëror të atletikës në Moskë ishte Tyson Gay, amerikani 100 metrave, njeriu që konsiderohej si i vetmi që mund të mundte Boltin, që shokoi me rrëfimin e tij se kishte rezultuar pozitiv në provën A dhe njoftoi tërheqjen nga kampionati duke bërë që dueli shumë pritur të mos realizohej. Se çfarë substance kishte përdorur nuk u tregua nga Gay, vetëm që ka kërkuar të realizohet edhe prova B. Ai ka hedhur dyshime se i ka bisuar dikujt dhe ky i fundit e ka lënë në bal, se për cilin e ka fjalën atleti nuk dihet. 4 orë më vonë, Asafa Powell, 30 vjeçari jamaikan, ish rekordmen i botës në 100 metra, deklaronte se në muajin qershor në kampionatin vendas kishte rezultuar pozitiv me stimulantin oksilofrin. Por edhe Powell nuk pranon të ketë marrë në mënyrë të vullnetshme diçka të ndaluar. Unë nuk jam mashtrues, ka thënë atleti. Nën kampionja e botës 100 metra, Sharon Simpson, edhe kjo nga Jamaica, konfirmon të njëjtën substancë stimuluese. Edhe kjo e fundit mohon vetë dijen për përdorimin e medikamentit Porthexon, se përgjegjësia bie vetëm mbi të për çfarë gjendet në trupin e saj. Federata Jamaikiane bën të ditur se bëhet fjalë për 5 sportistë gjithsej që kanë rezultuar pozitiv. Sipas mediave britanike, një ndërtash dhe Nesta Carter, i cili të shtunën kishte vrapuar në Madrid në kohën 9:87. Nëse do të rezultojnë pozitive edhe provat B, atëherë hije të rënda dyshimi do të bien edhe mbi vet Usain Boltin, i cili i përket të njëjtës federatës jamaikiane, dhe që vetëm në muajin maj i kishte marrë një goditje të fortë kur fituese olimpike Veronica Campbell Brown kishte rezultuar pozitive ndaj diuretikut Lasix.